Si çdo kush, si çdo familje shqiptare që fundvitin e pret me atë në mënyrën tradicionale dhe mundësia që të mblidhemi, të kalojmë këtë vit dhe të themi urimet sa më të mira për vitin e ri. Atmosferën në familje e ndezin fëmijët. Pavarësisht se sot kanë një moshë të themi të madhe, po janë ata që organizojnë bënë atmosferën në familje. Më kujtohet që ishin ato pakot që merëshin printit në për institucionën ndërmarit e tyre dhe mua gjithmonë ose e porosis të organizohet e mamaja që më sitë një top të vogël, top plastiku i asaj kohë. Ishte një futbol që më ka dhënë shumë emocione. Edhe në karierën time kam arritur pothuajse të gjitha maksimumin që duhet të arrijë një sportist, një futbollist, duke bërë deri lojtar i ekipit kombëtar, kapiten i ekipit kombëtar. Dhe të them të drejtën, në ato kushte, në ato vështirësi që kishim, them që jam i realizuar. Gjithmonë me futbollin, jam pranë Federatës Shqiptare të Futbollit si specialist dhe pothuajse me gjithë aktivitetet që merret federata, duke filluar që nga amatorët deri në këto temi e kampionatet zyrtare profesioniste. I uroj një shëndet të plot të gjithëve, me gjithë të dashurit e tyre, dhe ky vit i ri të jetë sa më i bekat dhe sa më suksese në jetën e tyre.